Nganjëherë edhe në namazet farze, qoftë në shtëpi apo në xhami, falet dikush mbrapa meje dhe më konsideron si sutër. A obligohem të pres ulur derisa të përfundoj namazin ai që më ka marrë mua si sutër, apo më lejo të largohem nga vendi faljes? Allah ju shpërblet për përgjigjen. Është një pamje interesante, të cilën vërtet e shohim në xhamit tona çdo ditë. Falet një njeri, e fal sunetin, pas ti vije dikush tjetër edhe falet, thjesht e konsideron atë si objekt që dikush mos t'i kaloj përpara. Në rastin konkret, pra, ti që je si objekt i sutres, nuk ke obligim ta presësh atë derisa ta përfundoj namazin e tij. Nuk kemi asnjë argument i cili të obligon të rish, të qëndrosh ulur derisa ta kryesh. Mirë, po nëse e bën nga mirësjellja jote, atëherë sigurisht ke bën një vepër të mirë. Kështu që, nëse nuk e kemi nxitim daljen nga xhamia, qëndra aty për pak qaste, 1 minutë është në pyetje, sigurisht nuk mund të jetë më shumë. Shfrytëzon rastin, bën dhikr, lut Allahun, bën ndonjë istikfar ose kështu me radhë dhe vazhdon. Përndryshe e ke absolutisht të lejuar dhe nuk ka kurfar çortimi nëse ngritesh, edhe me kujdes kalon anash, jo duke ja prej atij rrugën, kalon anash edhe shkon, vazhdon. Po hoxha, dua të ndalim këtu edhe tek një detaj. Shohim raste kur nëse një njeri ngritet, pastaj personi që është duke falur namaz bën një hap përpara. A mund të na sqaroni pak se këtë rregull? Shiqoni, ekzistojnë rregullat për kur lëvizet në namaz. Edhe duhet që vërtet ato rregullat të njihen mirë prej të gjithëve. Nëse eventualisht paraqitet një nevojë, shembull, është një saf, në vërtet janë disa safe, edhe është duke u falur farzi. Për ndonjë arsye u liru një vend para teje në saf, edhe pse i lidhur në namaz ti bën të haprosh për ta mbush atë vendin e zbrasta aty. Për arsye se mbushja e safit në një farë mënyrë është obligim, ose është një gjë e cila e arsyeton një lëvizje të kësaj natyre në namaz. Mirë, po, duke qenë se jem duke falur nafile ose sunet, edhe u largun një njeri të cilin e kemi konsideruar sutre, mendoj se nuk është në rregull që të bëjmë një hap para për ta marrë atë dytin për sutre. Për çfarë arsye? Për arsye se çfarë do të bëjmë nëse largohet edhe ai? Të bëjmë edhe një hap tjetër, e nëse edhe i treti, edhe një hap tjetër, mendoj se pastaj bëhet e tepërt. Për këtë arsye njeriu kur falet është mirë që të gjej vend sutre stabile, jo të lëvizshme, në mënyrë që po fundit edhe nëse më ngelet pa sutre, shpresoj se nuk është ndonjë problem i madh, nëse veç e ka pas synim po pa mundësi për ta aplikuar atë, ta përfundoj namazin pa bën ndonjë lëvizje spektakolare. Shkruesi tjetër thot, kisha një pyetje për hoxhën, si është puna për një person që fryn, bën rukje dhe i cili këtë mësim e ka dhurat. Ja ka